lëvizje, por është lëvizje me gjithë njerëz të saj të administratës që ka jo ka pak, po ka qenë 85.000 sot. Në realitet, Partia Demokratike absolutisht është në lëvizje të saj, ndoshta dhe kjo penalizon pak ky moment i korrigushtit, por kemi një lloj, kemi dy momente, njësh entuziazmi që risolli ose zgjidhja vendimtare që i dha vendimi gjykatës, vullës logos për identitetit të thoshon Partisë Demokratike, dhe momenti dytë është edhe ajo që ishte protesta, kur demokratët pan vetën sy për të thënë që edhe vetës në ratë parë, po dhe strukturave në përgjithësi që nuk janë vetën, dhe janë shumë, pavarësisht të kohës dhe vapës madhe. Shqo, Partia Demokratike kaloi një moment të ju dini, kemi folës të folur 3 vite, por avash-avash po shëron plak të saj. Ka pas një moment se është me zoshme. Mendoni që është i kaluar kjo të rësisht, zoti Koreshi, grupi parlamentar, është i gjithë i bashkuar, nuk ka kështu konflikte të brëndshme, mos marrë veshjet brëndshme, diskutime të brëndshme. Se kemi parë nga ato që gazetari jonë Osman Stafa zbardh nga mbledhjet e grupit, nuk është janë dhe aq të qeta. Shiko, në mënyrë absolute, rëndësia dhe fokusi është kthyer këtyre 3 viteve të fundit, unë të siguroj ty që edhe më parë ka pas deputet ose kolegë deputet që nuk fliteshin. Ministra që nuk shkonin dhe në kohën ku qenë PD-ja në pushtet, ministra që nuk shkonin me njëri tjetrin. Kjo ka funksionuar dhe funksionon dhe të PS-ja është e njëjta, por janë hermetik në daljen e informacionit ndryshe nga Partia Demokratike, kur një koleg ka dhe qef kështu ose edhe në zjerë, dalin, nuk është më partia hermetike që të themi që edhe pse disa herë themi që ora shko që bëtë tu i lëmë tu, por debatet janë, por nuk do të thotë që Partia Demokratike nuk është bashkuar. Funksioni kryesor të bashkimit dhe gjithë kalaman zje në njëherë, por është ai është i lider i shtëpisë në radhë parë që i mban edhe ato mos marveshjet midis banorëve, ose si që është rrasë konkret midis nesh, ndoshta lëvizjet është pa tjetër që i zbute nga kryetari, nga lideri i Partisë Demokratike, në mungesë tinga sekretari për gjithme nga nënkryetari, kështu që mendoj dhe gjykoj që ato që ka ndodhë në Partisë Demokratike më në fund shqyqy që kanë ardhur që të kanë bon sensin, mirësin, gudzimin, që njësi dush të gjithë kolegëve deputerë, që japin pavarësisht qëndrimit në grupë pastaj që mbajmë qëndrim njëjtë, por japin mendimet e tyre dhe mendojnë ndryshe. Pavarësisht se jemi të fokusuar që shumica fiton dhe duhet të përvalojë vullneti shumicës në grupë, ata kemi bërë, pavarësisht se mendimet i kemi pasur ndryshme jo rrallëherë. Kemi parë, zoti Koreshi, që gjatë kësaj kohe, edhe disa deputet në mbështetës të zotit Basha janë larguar nga ai grupimi që mbështes të zotin Basha. A e kanë të hapur derën në grupin parlamentar të Partisë Demokratike këta deputet? Për shumë kemi parë zotin Qolaku, apo kemi parë zotin Ali Bejaj, që duke sigur ka një mos marveshje me zotin Basha edhe deputet tjerë. Unë mendoj që nuk ka nevoj për ftesë as një demokrat, ftesë ka nevoj vetëm socialistët e pak nashën me këte qeveri, nuk ka nevoj njëri për ftesë për ty në shpinë e vetë, mendoj që demokratët, unë gjithë kohës ku kemi qenë edhe me pozicione ndryshme, kurse kam bjene njërë nevojnë që do të doja ftesë, por vali ku do të pozicionoj e që ndrimin tim, se në atë kohë ishte edhe gjendja e tilë me disa selirë. Ndërsa sot është diçka tjetër, absolutisht asnjë kolegë i mendimin ndryshë ose që ka qenë pozicionuar ndryshë nuk ka ndjerë presionin të trysnin që ti ke qenë ndjerë dhe nuk dhe tjesh. Unë shikoj kohët e fundin kafe, janë letrat janë ngatruar për seri, nuk janë më të shpërndara diku rrinin grup, diku të rrinin grup, por në kafe të bashkojnë gjithë dhe janë shkrirë situatën. Pavarësisht se ka akoma një divergjencë ose një mendim ndryshe, unë kam parë kolegë që, nuk e di, zoti Basha, nëse që do të bëjë, por pjesët tjere kolegëve nuk mund të pak absurde kur shkonë për të lindin e një miku të thua e shqimbjota strukturët e Partisë Demokratike. Edhe kjo pasaj fillon të bëjnë pak edhe kolegët e tjere deputetë të pasaj dalin njërë se ku për shkojnë. Ideja është që edhe ne mund kemi mendime ndryshme, por mendime të rrifën në grupë parlamentarë, mendime ndryshme rrifën kryesin, rrihen në këshilë kombëtar, pra dhe Partia Demokratike ka institucionet ku mund të rrafë mendime ndryshme. Tash e njerë, shumica prevalon, daj që
Ne të mundohemi të prevalojmë mendimin shumicës, kush ka mendim ndryshe të prevaloj shumicën, në rast se gjen konsensus te kolegët e tjerë, mirë se të vi dhe mirë se të vendosim mendimin tim. Po deri atëherë lëvizjet dhe gjykimin tim edhe për perceptim bëhen brenda partisë politike. Sen kjo e di pse realisht ndjemi pak ka ardhur koha që ne mos merrim me vetë, mos i gjyjmë shtëpisë tonë me gur, pavarësisht çfarë mendojmë për njëri tjetrin, pavarësisht se si e gjykojmë njëri tjetrin. Por nga ana tjetër, tha zoti Bardhi dhe zoti Berisha më pas. Po dhe zoti Berisha ka thënë dyja në fjalimet e tij dhe në dhe të dy fjalimet që kanë qenë të mëdha realisht. Edhe mas bashkimit i grupit devotetë, po edhe të ky fundi, tani Korrigut i ka thënë një gjë tillë. Absolutisht, diversiteti është i qëndimi me ndryshime të ndryshe për temat caktuara. Absolutisht, pjesa tjetër duhet të jetë një qëllim, është ajo zimi Ramës. Në qoftë se ne do vazhdojmë me njëri tjetrin, ne do ta çojmë ujin të rrogozi ose të shtëpia të kanali i Ramës dhe kjo nuk i bën mirë partive demokratike, nuk i bën mirë gjithë atyre të pakënaqur me këtë qeveri. Dhe kurse si zbeh, sepse sado partia demokratike është aset kombëtar dhe si e tillë është në lupën. E di pse këtë, sepse edhe të gjithë presin një zgjidhje duke parë dhe partitë vogla se çfarë force kanë dhe si ka funksionuar kur do janë në Shqipëri. Gjithë kanë zgjidhje te partia demokratike. A është më mirë në absolut? Jo, por është zgjidhje për këtë keq qeverisë, këtë narkoshtet që ka ndodhur në këtë moment. Zoti Koreshi, si mendoni se duhet të dalë Partia Demokratike në këto zgjedhje? Ju përmendët pak edhe partitë e vogla, aleatët historik që Partia Demokratike ka patur historikisht, si Partinë Republikane apo parti tjera apo Partinë e Lirisë. Mendoni që duhet krijohet një front i gjerë opozitar, duhet të dalë me një listë, duhet të dalë me një aleancë, duhet të dalë me një, po themi, me një bashkëpunim më të gjerë se sa vet grupi parlamentar dhe baza e Partisë Demokratike? Po kjo është në varësi tani, është në varësi të çka do ndodhi me reformën zgjedhore. Edhe unë thash, e këtë kam thënë, jam pak skeptik se mund të mbaroj këtë muaj, kështu që do duhet presim. Politika është ajo e gjithë shkrimës se ta quajmë e periudhës fundit, po gjithkohë ka funksionuar orëve të fundit politika dhe vendimet e saj merren në atje ku janë ato deadline-et. Kështu që t'ja lëm njerëz si do si të shkojë kodi zgjedhor dhe në varësi të përfundimit ose të votimit kodit zgjedhor. Pra kur gjërat janë më të qarta, unë mendoj se do të kthehemi në kellësinë e duhur për të thënë. Në rast do të kemi rikthim në koalicione, patjetër që koalicionet do të jenë në siglën e Partisë Demokratike, pra të gjithë koalicionet bashkë siç ka qenë 2009-2013, edhe në rast se jo, pastaj duhet secila unë mendoj se ka ardhur koha që opozita ta bëjë një lloj analize, një lloj patjetër një lloj se duhet një aritmetike te kjo se si mund dalim, pra se si mund maksimalizojmë në vota, sepse pastaj bëhet çështje numrash dhe çështje formulash. Kështu që të presim në varësi të përfundimit se si do të jetë kodi zgjedhor, unë do të them nëse do të jemi në një koalicion apo do të jemi në të njëjtën listë, por në të dyja mënyrat është gjithmonë varësi të kodit zgjedhor. E me që jemi të ndryshimet në kodin zgjedhor, zoti Koreshi, ju personalisht jeni për listat e hapura, listat pjesërisht e hapura, apo listat e mbyllura, siç ka funksionuar deri tani?